Më shembën vetë besimin, modelja e masave të mëdha trondit pasi refuzohet hyrja në klub. Një modele veshjesh e masave të mëdha mbeti e tronditur pasi ju ndalua hyrja në një klub nate sepse ishte tepër e madhe. 24 vjeçarja nga Tucumán në Argentinë u detyrua të priste jashtë nga rrojet e klubit në kryeqytetin Buenos Aires. Modelja kishte ardhur në resortin Mar de Plata në lindje të Buenos Airesit për disa ditë pushime vajzash. Duke i ndjekur të gjitha rregullat vendase të COVID-19, modelja dhe mikeshat e saj rezervuan paraprakisht hyrje në klub. Por kur arritën në barin e famshëm, vajzave të tjera ju dhan mbyzylykët e hyrjes për t'i mbajtur ato në kyç, ndërsa Sofias ju tha të priste. Stafi vazhdonte të kontrollonte rezervimin e vajzës së shëndosh, ndërsa shoqet e saj nisën të argëtoheshin pa të. Sofia, e cila studion për biznes, thot: "Shoqeve të mia ju dha mbyzylyk të hyrjes kurse mua më ndaluan. Ata më vuan të prisja për një orë gjysmë kurse të tjerët u lan të shkonin. Kur e kuptova çfarë po ndodhte, nisa të qaj dhe u trishtova shumë. Shoqet e mia u detyruan të dilnin sepse nuk mund të më linin për jashta. Rojet nuk po arrinin të gjenin një arsye për të mos lejuar brenda Sofian dhe than se kishte të bënte me peshën e saj. Ajo tashmë ka depozituar ankesën në Agjencinë e Diskriminimit, të cilët i erdhën në ndihmë pas publikimit të ngjarjes."